Kur humbet dashurinë e parë të rinisë, ekziston një dhimbje që nuk të lëndon trupin, por shpirtin. Është dhimbja e humbjes së dashurisë së parë të rinisë, asaj dashurie që ndodh kur je ende duke mësuar kush je. Kur zemra jote rre për herë të parë për dikë me një pastërti që nuk e ke përjetuar kurrë më parë. Asaj dashurie që të bën të besosh se gjithçka është e përjetshme, edhe pse nuk e kupton ende se koha ndryshon gjithçka. Është dashuria e parë që të mëson si të dashurosh pa kushte, si të qeshes pa arsye, si të presësh një mesazh që të duket si gjithë bota, dhe si të ndjesh dhimbjen për herë të parë kur ajo botë fillon të largohet. Kur ajo largohet, nuk humbet vetëm një person, humbet një version i vetes që nuk do të kthehet më kurrë. Humbet thjeshtësia atyre ditëve kur gjithçka dukej e mundur. Humbet e ardhmja që kishe vizatuar në mendje, pa e ditur ende se jeta nuk ndjek gjithmonë ëndrat tona, dhe për një kohë duket sikur asgjë nuk do të ndihet më si njësoj, sepse dashuria e parë nuk është vetëm dashuri, është zgjim, është përplasja me realitetin e ndjenjave, është momenti kur zemra jote mëson për herë të parë çfarë do të thotë të humbasësh, por pikërisht këtu fillon rritja e vërtetë, sepse dashuria e parë nuk është gjithmonë e fundit. Ajo është mësimi i parë. Nëse dikë e ke dashur vërtet, në atë kohë të pastër të jetës, mos e shndërro kujtimin e hidhrim. Mos e njollos me zemrim atë që dikur të bëri të ndihesh gjallë si kurrë më parë. Lere të shkoj si një kujtim i bukur, jo si një plagë e hapur, sepse dashuria e parë nuk është pronësi, nuk është premtim i përjetshëm, është përvojë, është fillimi i kuptimit të vetes, dhe edhe pse dhemb ajo të formon, dhe mos harro diçka shumë të rëndësishme. Nëse nuk do ta kishe përjetuar atë ndjenje kaq të bukur dashurie në atë kohë, nuk do ta dije kurrë si ndihet dashuria e vërtetë. Jemi njës që e ke përjetuar, sepse shumë njerëz nuk e kanë fatin ta ndjejnë kurrë atë thellësi emocioni. Do të ketë net kur do ta kujtosh pa dashje. Këngë që do të kthejnë pas në kohë, vende që do të duken më të qeta vetëm sepse mungon dikush, dhe kujtime që do të buzëqeshin dhe do të lëndojnë në të njëjtën kohë, por me kalimin e kohës do ta kuptosh se dashuria e parë nuk erdhi për të qëndruar. Ajo erdhi për të hapur zemrën, për të mësuar se si ndihet dashuria dhe si ndihet humbja. Dhe një ditë do ta shohësh atë kujtim jo si një humbje, por si një fillim. Sepse nuk ishte fundi i historisë tënde, ishte fillimi i rritjes tënde. Kapitulli tjetër nuk fillon kur harron, fillon kur pranon, kur buzëqeshes, kur e kujton pa dhimbje, kur e fal veten dhe tjetrin për gjithçka që ishte dhe nuk ishte, dhe kur kupton se disa njerëz nuk janë të destinuar të qëndrojnë për gjithmonë, por janë të destinuar të ndryshojnë për gjithmonë, sepse dashuria e parë e rinisë nuk është thjesht një kujtim, është themeli i zemrës që do të dashuroj përsëri.